unë jam dakord me atë që tha dhe Andri, që kemi një situatë pezu, pa dyshim që nuk është kjo në të mirë dy vendeve tona, edhe për çfarë përfaqësojmë të ke njëri tjetër. Por që duket që është pengi i shumë aspekteve tjera, më tepër që janë të lidhura politike, duket që së vu me drejt fakti të mëdhen që Kosova është në sanksione, që është turpi i madh. Është në sanksione, ndërkohë që është Serbia apo Bielorusia. Kështu që në këtë kuadër, ka një gjë që nuk shkon. Ka një gjë që nuk shkon dhe ky lloj qëndrimi, shpesher dhe kokfort dhe i paqartë, duket si kur po lufton me gjithë balozët e mundshëm, por në fund fundit, kur me përsi për fatet e një vëndi, duhet t'i eshte tarë së pari dhe pëste politikanë. Në mërë kam tënë këtë gjë që Zoti Kurti për fatë kështë nuk është të tarë, por që luan politikisht, kërësisht ke e o bahçja vetë, ke fshati vetë aty i vogël, duke menduar se vëbën politikë madhe. Ndërko që në Europë, së të mos vëndet e BES, për dhe vëndet e tjera, që janë partneri, që janë aleate, se them, mund temi ne që Serbia ka aleat Rusin, për Kosova ka aleat gjithë pjesën tjetër, nga shtetë bashkuara, ka bashkimin në Europian, si ka mundësi t'i humbi këto me forcën e vetë. Tani, peshori është në kratë Kosovës, se duhet t'a humbi këtë loj perspektive dhe këtë loj avantajji ka që matë në krasime tjerë. Edhe në konceptin Europian, edhe në përgjësi përëndimor, pa vërësi se kemi të bëjmë me dy vëndet cilat i ndanë lufta, i ndanë ka shumë gjërat cilat kanë mes. Në aspekte pragmatike, nuk e kuptojnë dot për që për gjërat që kanë interes për bashkët, ku ka interes dhe Kosovë, pëse mos bëhet. Sepse kemi të bëjmë një proces i cilë është më gjithë përfshirës. Është për te aspektit bilateral. Por është si pjesë një rrugëtimi edhe për në familjen europiane. Deri sa dhe Kosova, këto perspektiva ka për të ardhmen e saj. Dhe përsa kohë që kemi këto lloj ngërçës, spari në planin bilateral, kjo nuk është një shenjë mirë, e edhe një aspekt më të gjërë, pra një bashkësie më të madhe. Dhe kjo e penalizon këtë lloj qëndrimi të Kosovës lidur me partnerët. Dhe këtu është edhe kish kuptimi që vjen pastaj edhe në raport me Shqiprin, ku Shqipria kërkon një vetë përmbajtje dhe një gjaktotësi më të madhe leadershipit Kosovës lidur se si duhet trajtoj problematikat e ndryshme dhe të mos zitohet në temin e inisiative atë njashme dhe të pa konsultuar edhe me partnerin ndërkombëtar. Gjë e cila nuk gjëmë bënë që tjetër, vetëse ulë pikët e Kosovës në arenë ndërkombëtare dhe jep një shansë për të shfrytëzuar dhe Serbia që ja kemi të bëjmë me një vëndi cili në vetë vete nuk ose është është flegmatika, apo është, do më tënë, në sensin e gjërave që të eci në koherencë me zhvillimet e kohës dhe të interesit për bashkët një disë një vëndëve.